jemi duke folë për derset formimi i drejtë i muslimanit. Dersën e parë kemi folë për përgjithësi, dytën kemi folë për dija dhe vlera asaj. Sot kemi rëndësia respektimit apo respektit të hoxhallarëve dhe të dietarëve. Ndarja të hoxhallarëve dhe dietarëve mundet edhe mos me pas qëllim të caktuar, po edhe me pas qëllim. Themi domosdoshmë dietarët edhe hoxhallarët njëjtë janë, nëse dojmë me ilon me një emër me thonë dietarët, ballësht. Edhe më të kundërt me thonë hoxhallarët, ballësht. Pse i kemi nda? I kemi nda për me thonë me kuptu se dietarët janë më të mëdhaj se hoxhallarët. Dietarët janë më të mëdhaj se hoxhallarët. Dietarët janë nivel më i lartë se sa hoxhallarët. Zakonisht hoxhallarët janë ata të cilët fetvat e dietarëve i marrin, i analizojnë, 2-3 fetva, 2-3 përgjigje, e bëjnë një kombinim, edhe ja ofrojnë xhamatit të gatshme. Dietarët janë ata të cilët nga burimet e Kuranit dhe të Sunetit i marrin argumentet edhe i analizojnë, i shkoklojnë, i tjerrin, i thollojnë, i gatuin, edhe ja bin masës. Pse po thon masës, po thon popullit. Se kjo masa tani janë edhe hoxhallarët, janë edhe muslimanë në përgjithësi. Haxhitë, pesvaklitë, xhumaxhitë, krejt. Pra, dietarët e shpërndajnë, e saktësojnë, ose ma mirë mos them saktësojnë, por nuk e lënë më u keq kuptu Kurani dhe Suneti. E bin versionin më të saktin, më të mirin, të mundshëm të kuptimeve të Kuranit dhe të Sunetit. Prandaj Allahu xhalla shanuhu kur ka përmend Kur'an dietarët, ka thonë huwa alladhi anzala alayka alkitab, ai është që ka zbrit ty librin. Minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab. Në to ka ajete të qarta, të cilat nuk ka dyshime dhe ato janë baza e librit, ajetet e Kuranit. Hunna umul kitab wa akhar mutashabihat. Ka edhe prej tyre që për një pjesë popullit janë të dyshimta, nuk i kuptojnë popullit çdo kush këto ajete, këto argumente nga Kurani dhe Suneti. Wa akhar mutashabihat. Fama alladhina fi qulubihim zayg, ata që në zemrat e tyre kanë dyshime, kanë të lashe, imanit tyne, senzorat e imanit tyne nuk punojnë mirë. Çka thonë? Allah çka deshti me këto? Çka janë këto argumente? Fillojnë me shti dyshime. Hynë i njekin argumentet e dyshimta. Shkojnë, fillojnë japin fetva, dalin me ajaib wa garaib, me çudira dhe gjona që kur si ka një njeri, ai vjen domethënë paramendot çohet njeri dhe thot s'ka ekzistuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe e man veten hoxh. S'ka ekzistuar sallallahu alaihi wasallam. S'ka Bajram, thot s'ka Ramazan. Edhe hoxhi thot vetet. Ky fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha' al-fitnati wa ibtigha' ta'wili. I njekin këto mendimet budallakume tyre për me prap fitne, edhe mu shit kinë se qyre në qëfar verzioni këna pru të ri, se ka pru kërkush. A ulemat kanë dhënë një rregull, nuk bën me njek kush do kof një dietar, i cili në akhiru zaman, kohët e vëndshme, e bjen një fetva që në botë nuk e ka pru kërkush atë fetva. Kërkush 14 shekuj, me miliona libra, kërkush nuk e ka thonë gjatë verzion. Qota i thot s'ka Bajram, s'ka Ramazan, janë 3 vakte, Sahih al-Bukhariut. A dini çka ndëgjova së fundmi, njerëz që sot janë devijum, se Bukhariu, pas ka qenë një, se pe këput dikush tëmë, o borë zikre me fol tash, pas ka qenë një si Nostradamusi, ata një parashikus, që njerëzit pas kanë shku me ngu ata, ja pas ka fut këta, ka fole sen edhe është bërë qatë qëtu, sa ai ka thonë, kur ka fillu me besu njerëzit, thot, pëse shkrujën e do hadithe, ashtu kështu janë të më besu njerëzit, pe hanë forën, e veden, pi shkruj do hadithe,
edhe baba e ka shkruar një libër me hadithe, thot për ndryshe e ka një mashtrues i cili pizvetit i ka qitë ato hadithe. Kush e bën këto, e bën shqipfolsi, ose shqipfolësja. E masajnë e vallaj, Zoti së më nimoj kur kesh në krizë. Jo vallaj mu po më niman. Ty në ashta jo, se mu po. Jo vallaj mu po. S'po më le vetë Zoti jam. Se unë nuk po hin laknave. As ti s'po hinsh as kjo asaj. E ti që ke hin laknave, ke prek qështu kus du të me prek, e vallaj Allah ti shkun temelet. Ding! Masajnë e që është, edhe thush i kum ra pishman që kum majt derë, se kum ba ata, kum ba këta. Po thot Allah, për me hap fitne, me prap fitne i bëjnë këto gjana. Edhe ka vazhdu Zoti ajetin, "Warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min 'indi rabbina." Fjala rasikh në gjuhën arabe është edhe shqip. "Warrasikhuna fil ilm." Ata që janë në dije të rast. Rasikh është i rast. Ndija Allah është me temele. Warrasikhuna fil ilm, ata që ndije janë të ngulitur, kanë dije, janë forcu, kanë temelet forta, yaquluna amanna bih, kena besu në librin e Zotit, në krejt argumentet, ato që i kuptojmë, ato që së kuptojmë, ato që kanë mi kuptu gjeneratat mas neve, në nështë s'kemi mundësi sot mi kuptu, sepse feja jonë, për tej njohurive tona është imani. Na besojmë Zotin, ato që kanë ardhë argumente që e kuptojmë sot edhe ato që se kuptojmë sot. Na nuk e kuptojmë dosane qysh është shpirti, se kuptojmë, nuk e dim. Nuk e kemi përjetu kiametin, nuk kemi hynë xhenet hala, nuk kemi hynë xhenem, se kena po hala Zotin, po na i besojmë. Yaquluna amanna bi kullu min 'indi rabbina. Çdo sen që ne ka në këtë libër është prej Zotit ton. Që ta janë dietarët. E dietarët ja japin dijen hoxhallarëve. Hoxhallarët janë hoxhallarët e venit ton. Ama ka dietarë. E çdo dietarët pastaj ka prej tyre që janë në një dije të specializuar. Por më kanë në një dije të dashur vëllezër, duhet me pas dije bazë në të gjitha shkencat islame, manën men. Në këtë shkencat nuk ka mundësi një dietar më kanë ekspert për shembull i fikut ose i hadithit. Pa i ditë bazat e kretë dijeve islame. Pa ditë mirë shkencat e Kuranit, shkencat e tefsirit, shkencat e gramatikës. Se duhet me kuptu gjuhën arabe për me kuptu fen. Kujdes, nuk mundesh më kon dietar, jam të folë për dietar, jo hoxh. Mos më keq kuptojnë vëllezërit të cilët nuk e njohin gjuhën arabe, se kam për qëllim me nënçmu ata. Dietar nuk mundesh më bë nëse ti nuk i kupton bazat e gjuhës arabe. Se si e njëjta fjalë mundet mi pas dy kuptime. Raghiba fihi wa raghiba an. Fjala raghiba është diçka me dasht, me dëshiru, po e përkthej kështu, mund përkthen dikush ta përkthen më mirë se unë. Po mvaret prej pjesës së parë ose mrapa, apo e dën me dëshiru, mvaret prej pjesës apo e urren. Nëse nuk e kupton, nuk mundesh më kon dietar. Bazat e gjuhës. Pastaj shkencave tjera të usuli fikut e tjere, më bë dietari, fikut, e tash, kur i kam mësu qëto baza kret, dallohet në një shkencë. Dallohet në një shkencë. Pa e para që duhet me mësu është Kuranin, pastaj me mësu hadithin, pastaj me mësu, më që ti me kundërshtu ose dikush Ebu Hanifën, Malikun, Shafiun, Ahmed ibn Hanbelin, Ibn Taymiyyah, Hasanin, Hussein, për ulemat ndaj, edhe me thonë sa sure i dim përmesh, me Allah e 3 gjuza, i di si në për ta. A din arabisht me fol? Jo. Ka ke mësu? Ka ke vjedh këtë dije? Pa qëllim të nënçmimit, jam të folë për hoxhallarët, për dietar, më falni. E dietar ka të një shkence, ka dietar mrena medhebit, që janë eksperta, quhen imamul medheb, dietarët mrena medhebit. Ka dietar që janë përtej medhebin, në kretë medhebet, ekspert. Nëse është për fikë kam fjallën, se ka mesele që s'kanë bëjmë me medhebin, me akaidin, me besimin, me monoteizmin. E tash, Allahu Gjelleshanuhu, kur i ka përshkru
Domethënë, apo them fillimisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë dietarët janë trashëgimtarë të pejgamberëve. Me çka janë botë trashëgimtarë kemi përmend me duke marrë nga trashëgimia e tyre, nga dia. Pejgamberët nuk kanë lënë asari as argjend, kanë lënë dije. Çdo kush mund të bëjë trashëgimtari Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberëve të tjerë. Po ashtu thot Zoti Azza wa Jall, shahid Allahu annahu la ilaha illa hu, ka dëshmuar Zoti se s'ka zot tjetër që meriton të adhurohet. Ha? Këtë dëshmi e kanë bërë edhe melaçet. Wa ulul ilmi qaiman bil qist. Edhe dietarët vazhdojnë me argumente, me dëshmu se s'ka zot tjetër përveç Allahit. Kanë ka bërë dëshmitar Zoti për njëshmërinë, monoteizmin e vet. E ka bërë veten e vet, i ka bërë melaçet, i ka bërë edhe dietarët. A ke pa kur ti nin dietarët? Ka dietar që ka vdek para 1000 vjetë. Kur ta lexon ti një thanje të tij, një libër të tij, një biografi të tij, unë po mendoj ndoshta se ke provu. Unë kam pas rast që kur kum lexu thanjet të këtyre dietarëve ose kur kum ngu ndaj dietar me dijen që Allah e ka dhënë argumente, ka bën argument. Ky dietar është argument kur flet, është argument që ekziston Zoti. S'munët insani mund rreq vet, që ashtu pa pas një Zot. Dikush e ka kriju këta, që fol mirë, që është kënaq, që ka shkruar mirë, që ka qenë i mëshëm. Kur ti ja lexon thanjet e tij, kur ti ja ngon dersat e tij, unë ka pas rast që jam çu kum ran sejdë. Sejdë falënderimi, kum thoni ya Rabb, ahmeduk wa ashkuruk. Të falenderoj edhe të di për nerë që më ke zgjedhur më kom pikë ty meti që ka që si dietar. Alhamdulillah. Që ka dietar që mu mbindin se ti ekziston për me veç kur peshet që po fol kë. Sepse kanë thonë kur ta sheni një ndërtesë bukur, ajo është argument se ka një ndërtues të mirë, apo ndërtesa bukur ka ndërtuesin e mirë, një ekspert. Që njeri pasi po ditë që kaq mirë me fol për ty, e po kallzon që kaq amël, ti ekziston në Zotin jam edhe të binë sejdë falënderimi që në këtë zaman ose ke lanë kësi dietar. Dietarët janë argument për ekzistimin e Zotit. La ilaha illa hu al-azizul hakim, pastaj Zoti ka thonë s'ka zot tjetër që meriton adhurimin. Ai është krenari dhe i urti, lartpamësi, i mençur, i dituri. Kështu Allah i ka përshkruar dietarët në Kur'an. Kemi na pastaj kemi emra të ndryshëm të dietarëve, jo emra të përveçshëm. Për shembull, kategoria më e lartë e dietarit është imam. Prandaj themi imam Ebu Hanife. Jo imam i namazit. Unë këtu që jam këtë xhami imam. Jo, kjo është imam nisbi quhet i pjesërisht. Ku je imam? Në cëllën xhami je imam, unë jam imam, apo dalish të imam, kjo është mesele tjetër. Kur thot imam, është për qëllim kategoria më e lartë e dijes. Imam. Imam Ebu Hanife, Imam Maliku, Imam Ahmed, Imam Shafiu, Imam Ahmedi. Këta janë fiqh. Ka për tyne që kanë edhe në akide, imam. Ka për tyne që kanë hadith, imam. Imamul Muhaddithin, Bukhariu quhet, Imamul Muhaddithin, dietari i madh i haditheve. Kategoria më e lartë. Pastaj domon kemi mufti, kemi shejh, kemi hafiz, kështu me radhë emra të ndryshëm. Hoxhallarët janë ata të cilët i marrin do argumente, por prej zvete nuk guxojnë zakonisht me zakonisht. Nuk guxojnë me qitë diçka. Mundën diçka një analizë me bot mesme, mesatar ose të vogël, por jo në atë kategorinë që domethënë me u bën për atyne që ky me nxjerr një fetva që sokon që 1400 vjet. Jo. Me ngrit baza dispozita të reja. Me dal me bën një medhab të pestin. Tash. Hoxhallarët janë që ata thashë i shkoklojnë fetvat e ulemave, edhe argumentet i marrin, edhe në argumente mbështeten, por bëjnë analizat të nivelit mesëm, po e quaj. Edhe ja ofrojnë xhamatit. Mirë. Allahu xhaleshanuhu apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thonë një fjalë për dietarët. Allahu xhaleshanuhu kuj ja dëshiron të mirën, ja mundson ta kuptoj fen, yufaqihu fi din. Kuj Zoti ja do të mirën,
ja mundson me kuptu fen. Me kuptu, do më thonë, ka dallim të dashur vëllezër, me mësu përmensh, ka dallim me lexu shumë, ka dallim me bë davet, krejt, edhe me kuptu fen ka dallim. Me kuptu fen është kulmi, ju fiqhu fi din, bilen ndoshta unë përkthej mangu me kuptu fen. Fjala të fiqhu fi din është shumë më e madhe se sa thjesht kuptimi i fesë. Është me kuptu sakt, me u bë sebeb që tjerët me e dash këtë fe. Apo, na kemi njerëz të cilët i kanë kuptu do meselet fesë, po kur t'i spjegojnë ata, ty të vjen marrë. Ty të vjen marrë pse ai është i komunitetit tanë. Qota, po tonë fjallën e parë e gjunë fundit, fjallën e fundit e gjunë parën, bën fitne, nuk di me elaboru, nuk di me përmen. Pra me do të njëjtën pyetje, dhe ja bëjnë këti, ja bëjnë ati, edhe i marrë që ti ndëgjën të dyjat, se si këtë, di me në reqë, këtë tjetër di me e prish. Pra ndaj të fiqhu fi din, me kuptu fen është më bot të sebeb, që dikush kur të njën me dajtë Zotin. Na nuk kemi të thonë më bona munafik, nuk kemi të thonë mja bo qefi njerëzve, po ka dallim të ja spjegosh njerëzve, me mençuri, me urtësi, me largpamësi, e ke kuptu qëllimet finale të fesë. Jo vetëm fetvat, unë kam pas rast ku kam debatu me njerëz të caktuar, të shtirur si hoxhallar. Edhe kjo mesele domethënë duhet me kuptu qëllimet e fesë. Allahu xhaleshanu na ka bënë eve shërbëtor të dinit që më u bën sebeb dikush më afru kafeja. Absolut mos më largu sebepi i yt ose jame. Absolut. Le ta kupton ai të vërtetën. Le të ndjehet ai fajtor vet. Po mos ndjehet ai si shkak, domethënë, ose ti mos më bësh shkak që ai më urrejt fen. Prej fjalëve tua, unë nuk po them mja borrafsh. Aman hajdin fe. Jo, si mos dush mos hajde. Por jo unë më bë me fetfat e mia, me komentimet e mia. Prandaj kur njëri kështu të bisedu, edhe ai më tha, unë e them fjalën, tha nuk nitha për njëri gjallë, ma a shkon në xhehenama ku doje le të shkoje. Nuk kuptohet qështu ulemaja nuk e kanë rregull këta. Nuk është ky kuptimi i fesë. Ka dallim me thonë, filoni është në xhehenem, edhe kur mos dal pe xhehenamit, edhe ai ka mu djekam, edhe me spjegu kur të vetë çfarë thu për filonin në xhehenema, do të thonë njëri që ka dek, se na nuk uzem, më thonë vallai më vjen keq. Shumë dhimbët, po Allahu xhaleshanu thot kush ka vdek në kufër, s'ka shpëtim për ta. Me keqardhje them, e më vjen keq për ta. Lusë Allahun që ata që në gjallë mos me vdek, në gjendje që shka vdek ai. Ka dallim. E para me dytën. Njëjtë e ke thonë, kem rritë të qëllimi, por le të marrim mësim prej asaj që po e thuti të tjerët. Nuk ka nevojë me pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar që mos me qenë munefirin, urrejtës, nxitës të urrejtjes. Kur të shohin njerëzit fjalët e tua, sjelljet e tua, fetvat e tua, e urrejnë edhe fen, nuk kanë çaf me të pa. Ka dallim me shpjegu njerëzve pse s'është mirë, s'bën me udhtu veten ose pse s'bën me fjet veten, pse qenë kanë të urryer beqartë. Me shpjegu pse më thonë qenë të zi masat e zeza nuk janë të pëlqyme. Pse? Çka mundën më konë ato? Me shpjegu, me detalizu, që njerëzit mos me më qumi bon pasaj shkputje edhe na kemi këtu vllaznit të asaj. Edhe me thonë, pse më çka kohë xhalul me neve që përna përmen. Kuptan? Andaj, men yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi din. Ja bën të mundshme, kuj Allah ja do të mirën, me kuptu fen, me kuptu qëllimet finale të saj. Sa ka raste kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hesht në një çast për ta shpjeguar një diçka më të rëndësishme. Feja ka zbrit gradualisht. E qëtan që kanë kuptu fen, që tyne na duhet me u besu dhe me i respektu. Të dashur vëllezër, kemi folja javën e kaluar për dija është pika kryesore, e dija që është më rrihet. Dija më rrihet me lexim ose me shoqërim të ulemave. Cilës ne japim përparësi? Ne japim përparësi shoqërimit me dietarët, para leximit vet. Sepse shoqërimi me dietarët, ty ta shkruan edhe sevapin që po rrin me ta, se me nejt me të mirët o sevap.
Uhibbu s-salihin wa lastu minhum. Imam Shafiu ka thënë i du burrat e mirë edhe pse s'jam prej tyre. Pse? Pse i dhan burrat e mirë? Kush ka thënë Imam Shafiu? La ilaha illallah. Imam Shafiu po thotë i du burrat e mirë, s'jam prej tyre. Emri Imam Shafiu, na ke gjithë të lashën neve. E tash është mi thonë na vetët. Nëse ti si e buri mirë, ku për neve? Po çka po thotë? I du burrat e mirë pse s'jam prej tyre, nashta Allahu xhalleshanu më shpërblen veç pse po rrim me ta, po i du ata. Kur rrim me dietar, na fitojmë shpërblimin e nejes me ta. E urtësisë, e largpamësisë. Nalësh ti e ngën ai dietari se si po e dëgjon palën tjetër, gjysore, e plus e minus, edhe në fund pjashëron problemin në formë më të qetë, ku ti dëmani jetu u zibën makin vete, pse hoxha s'pi thot kështu, pse s'pi thot ashtu, edhe në fund dhe rezultati se ai e shëroi problemin në atë formën sa ti as iden se ke pas. E ti këtu fiton përvojë. Që në libër s'kishe mujt me përfitu. Në libër s'kishe mujt me përfitu. Ti e kishe kuptu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kush sheh prej jush një të keqe, le ta ndryshon me dorë, dhe kishe kap klap, ja kishe thuja aty atë shishën e alkoolit apo diçka, edhe ti kishe bë fitnë, dietari nuk e bën këtë, sepse ai ka mençuri kur rrin ti me ta, mëson prej ti. Përfiton prej ti. Kam qenë në Mekë e Sheikh Muhammed Jamil Zainu rahmetullahi alayh, doja me botu një fletushk besimi muslimanit me 52 pyetje përgjigje, argumente nga Kurani dhe nga Suneti. Do ta përkthy te ti. Fletushk ka qenë që u hap ke kështu. E përktheva më rregulloi një hoxh faqosjen edhe shkova te ky dietar, edhe aty zate ka një francez që thonë populli mos u bën francez. Ai francez tamam ai. Musliman i bën. Në vit dytë në fakultet hadithit. Edhe kishte lëshuar dikush i familjes shejkhut në dhomë Kur'an. Na ishme me një si lloj balkoni kështu para hymje. Edhe na po bëjmë muhabet për fe. Shejkhi po na shpjegon, na po pyesim një 7-8 vjet. Edhe ky po i thot dietarit për më kallzu që di. Dietarit 80 sa vjet, Talebe Sheikh Albanit rahmetullahi alayh, profesor i landës nëse zgabaj landës hadithit në Mekë, Darul Hadith. Ka qenë një shkollë domethënë si fakultet në Mekë, Darul Hadith ka pasur. Edhe po i thot Sheikh, duhet më nal tha këtë Kur'anin tha se s'ban me lan. Tha se Allah ka thënë Kur'an, kur lexohet Kur'ani, fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, hashni edhe dëgjoni ata që të mëshiroheni. E këshyri Sheikhi rahmetullahi alayh. Tha a ke lexuar në komentim ti ajete? Tha jo. A ke një tha Ibn Kathiri që ka thënë në tafsirin e tij për këtë ajet jo. Tha a hyn çdo lloj mosdëgjimi apo mosdëgjimi në namaz, a dhe jashtë namazit? Tha ja nuk e di. Tha a hyn mosdëgjimi prej atij që e ka lëshu edhe e ka neglizhu, apo prej dikujt tjetër që në mrana, ndoshta ashtu dëgju dikush i familjes, tha Sheikhi. Na sem të ndëgju, po ata që kanë shkuar të mrana drejtari Açel. Na shtem të ndëgju jo thë di. Që tha bir jam. Tha kur ta marrni ajet ose një hadith, mos kjo bindje, pa i lexu kret argumentet e çasaj teme nga Kurani, dhe argumentet nga hadithi, edhe fjalët e dietarëve se si e kanë komentuar çat ajet ose çat hadith. Domethënë Ibn Taymi ka thonë kështu, Ibn Kathiri ka thonë ashtu, filani kështu pjesë shpjegon Sheikhi. Edhe e uli kokën. Wallahi, normal na, të gjithë kemi qenë të ri dhe të ngutshëm. Prej asaj dite kur me një argument që mu ka tek se që shtu kuptimi, si jam nalë me thonë që kjo kuptimi. Pa e analizu, s'kemi mujtë me mërin vetë ndoshta, mi analizu kretë, por e kemi pyet dikon më ditën. E tash, po dalë pak për temës të, kur i thash, kështu, e ku mbëtu filan librën, subhanallah. Po i thot ati përgjetësit vetë të botimeve të librave. Sa kushton tha me botu 10.000 kopje? A i tha, e analizoj me digitran atë ko, tha 3.000 euro. Me euro po e përmeni. Tha, kena me kry pret, tha. Pret se kena me kry, tha. Unë tha ta kry Sheikhi, unë ta botoj. Pare tha, s'kemi, po i bëjmë paret. Pasha Allahin.
në xhaminë të Zotit, në shtëpinë e Zotit. Wallahi billahi tallahi. Kur tha i kena mi votu, ai pjavon shekh, nuk kemi tha. Rreth. Mos bën zot. U betova. Kemi dalë me fal namazin e qinis në xhami. 7 vet, 10 vet. Ai më keni segjade pa lara, pa vija. Xhamia të vijat pa ka shumë këtij stili me do lara të vogla. Unë e veta pse shekh segjadën të vijat e mira. Tha po të llovitin tha pa këto lara të duam përkushtuar namaz. Edhe dietar po flas. E falem i qenin mas i qenis, po i folin njerëzit u mbledhen ja 3-4 vet, fal njëri, fal tjetri, mas ti të ardhe sa në vend. Dërën qel, kush do ke hynin njëri. Tha jam i Riyadit, punoj tha në flotën shtetërore si kapitan ku e di çka anik nesa. Ku marr tha me të vizitu, tha prej Riyadit, ku marr umre, edhe këtu me të vizitu. Tha Allahu xhaleshanu tha më ka sprovu tha ka vdek bashortja. Rahmetullahi alejha. Allah më shëraf. Tha edhe kur kam qenë tha më përpara, kam me tha nuj njëherë se di sa 12 orë. Ku e di më nej? Nështë s'ka mujtë me notu, po domethënë edhe ka hup kontakti sa në vend se di e ka zoj që kanë gjetë me zarë. Gjithsesi, kom shtu tha, mas një kohë tha më ka dek bashortja. Tha pram tha kum pa ëndër tha gruan, ani këni ku e di që ka pa, po kum vendos tha me dhën sadak, tha kum marrë numre pej Riyadit, veç pse kum pa në ëndër. Kum ba tha një umre, edhe tha kum marrë të ti me ti për unë do pare, sadak. Edhe shekhi po i thot, pse të une? Tha nuk e di. Wallahi. Tha se di pse të ti, sa djetar Mekjat, 2-3 milion banor, djetar sa të dush, veni ku me qu parën sa të dush. Po vjen me një lagje që është largë Qabës, 5-6 kilometër, ku e di sa. Ka mujtë në Qabë mi dhonë, ka 5 euro, fukarave, ku e di që ka njerëzë. Shekhi Aboni tha, sa do në mi dhonë? Tha 3.000 euro. Pasha Allahun. Keshi, edhe këte kryt ka i punëtori që tha s'kena pare. A për shë tha? Tha ngome, hoxën. Qështu pitë kalzën historinë, ose muhabetin që pa të më para namazit. Tha la ilaha illallah. Metëm na, met aj. Edhe në zeri dha parët. Pastaj, tha unë e botoj shekhi, murë numër e telefonit me në thirë. Ditën e Arafatit, apo natën e Arafatit, mas sakt, po thonë, më ka thirë mas namazit akshamit, tha gati ke fletushë, thash nesër vi marë. Ditë e Arafatit. Prej hotelit, atje, në qantë në shpinë, me një shok, Allah më rujtë është problem të hoxën e satë të junikut, në shpinë, në qanta, në Arafat, në kom. Edhe kemi shkep haxhive, shqiptarë dhe më thonë ato fletushka, të ati muslimani. Djetartë janë nivel tjetër. Pasha Zotin, veç me i pa, mush është iman. Mush është iman, qysh Zotin Gjelleshanu ja objen punët, ja objen rëthanat, ti që ditësh, a ka në globë në gjithësit që si njerëza, ata kanë vu vetën në shërbim të Zotit, kretë Allahu Gjelleshanu ka vu në shërbim të tyne. Që ditësh ti, asë një fuqi nuk e kanë, fuqi pushtet janë fjala. Të gjithë zamrat i kanë rubnu. Këta janë djetartë. Këta janë të cilët lidhjet e tyne me Allahun Gjeleshanu janë të pa imagjinueshme. Andaj, ferën duhet me marë prej që tyne njerëzve. Jo, pasha Allahun, mes hoxalarve, që ferën e kanë vetëm mjetë për me përfitu, edhe djetarve, po edhe aty në hoxalarve që kanë fenë e kanë çdo sen, fenë e kanë bekim, fenë e kanë pasunin më të madhe, e kanë shajt, që vetën e kanë vunë shërbim për fenë, ka dallim. Unë jam i bindur që vallahi billahi ju mundi mi dallu. Ju i dallani senët. Nuk ka nevojë me thonë, që kjo, ti e shahaptës Allah. Kush është shërbim të Allahit dhe kush s'është. Kush e shfrytëzon fenë vetëm thjesht për interesa personale, Allah mos na bëf për ty në Arab. Prandaj, po thot, fenë merr vetëm prej këtyre njerëzve të ditur. Veç për tyne. Haptas i sheh gjanat. Jo çdo gjan, jo çdo kush fal, i cili flet për fe,
edhe ti thjesht me marr fjalën. A jeni ju të bindun që në kohët e fundit me hapjen me daljen e rrjeteve sociale shumë në lojë, që sa njeri ka filluar ngrit, për 3-4 vjet, 5 vjet. Sikur nuk ta ka dalë zemra. Mas 4-5 vjetë e sheh, i del boja. I del. Pse? Se Allahu Gjeleshanu sado që mbyllën munafikët hermetikisht, mbrapa shenjave fetare, Zoti i qëtë në shesh. Se qëllimi tyne në emën të hoxhallëkut, të dijes, është për me i ullë njerëzit e sinqertë, që janë tamam djetarë. Edhe ata, tyja përmen të munu me gjithë vegza edhe ofendime për që të hoxhallartë sinqertë, për sinqertët, Allahu, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush ja lyp vëllezër musliman të metat, edhe gëzohet me to dhe i përhap ato, Allahu Gjelleshanu ka mja shpalos të metat e ti, edhe nëse i ka bo, ti në zanë vetëmi. Edhe ti habit është qysh, qfar fame, qfar autoriteti, i pathyshëm, i pa diskutushëm, i pa kapshëm, e tjere, shenë fund pusit. Nga sa Allahu Gjeleshan nuk e le dikush në emën të fesë, as me ofendu fenë, me ullë fenë, as me përfitu prej fesë. Po, përfita, si munafik. Ama të kanë marrë vesh këtë dyjoja. Këtë pikë kam shumë e folë, po mirënohën, do shta dikush prej atyune që ndëgjoj nesër masesër, ama kjo është mizori. Kjo është mizori. Kam ba në anë e operacion para disa muje, edhe ka një teknik që është marrë me, edhe me qëllim me ka bo se mdo. Po që tha, kamin adhan, tha diqka kur dele në anë për operacionit, me nashtin gjep diqka, thash ja. Jo. Thash këtë thuj pra dhe kolegëve tu, tha që kur të varosin dikan këshyrin durt, mja shti njerëzit në përgjepat e tyne. Kjo do më thonë tull, me në më thonë mbëdh tull, se po shprejem keq. Kjo tull, që të kazojnë gjinja. E në amën të kujdes. Respekt për ato që do me dhonë dhurat hoxhës, dhe të vjenë në gjami. Më do me më dhonë dhurat, bjerë në gjami. 500 euro mi bjerë, 1 milion euro ti marrë. Jo mi ashtë këtë gjepat, këtë dyjoja me pa. Dhe laj tjetëri atje, e nëzirë kuletën para. O gjo, sa ti kam bërgjë, që më varo se vlavin babën. La ilaha illallah. Këtu masajna vjen temperatura 200, edhe eksplodim. Kujdes, kjo më fe, na më në fes, jo mi bo këto sane. Aman të ruhumi për i zatë Zotit. Se njerëzit, pastaj populli nuk të merë fetfa, populli nuk të ngën. Shka më mirë, puna diqka, bëna një punë dytën, luju. Ka dalime hedija. Po du me të avon hedije, o gjo, pse po ma e hedije bashkë të vori babës tanë që ditë sëtë? Pse? Apo falesh për ditune, pse s'ma dhaj hedije para 2 muje që të hedijem që të 50 eurëshin, që të 20 eurëshin? Pse s'ma dhaj hedije? Pse që 5 vjetë falesh në gjami teme, kur s'ma ke qitë një drekë, sot po m'ja hedije. Si jetu më dhonë hedije, po është kriju mentaliteti që sisoj. S'ka në fajnë është edhe populli. Dija, thëtë Sheh Fauzani, Allah rujt, dija duhet të merret patjetër nga njerëzit e saj, të njohur për të e jo nga çdo kush. Njerëz të dijes, jo çdo i shitur si dietar apo i shtirur si dietar, e dyta jo njerëzit e panjohur, edhe jo nga çdo kush. Ka njeri i cili dje ka kryer një shkollim me respekt për djemt të ri, po unë nuk këshilloj që me fillu, edhe pse se kam praktiku edhe unë sa duhet këta kur kam qenë i ri, por se tek mas moshës
30-35 vjeçare, me dalë me prononcime, ban me folaj për avdesin, po me prononcime, me kuptu se është një vend ku ti dush me pas kujdes me fetfat e tua, me pyetje përgjigjet e tua, nuk dush me bo fitne. Ban me përmirësu shoqnin, me përmirësu një problem në shoqnin. Ban, me thonë nuk ban qështu, por me një formë që ti atë fetfa që jetë e dhonë, është qëllimi i shërimit të ati problemi, jo i futjes fitne në popull. Pastaj ka djemë të ri të cilët e ka kry dje shkollimin, edhe mendon se, për shembull, e shet i ban stil koleri, hoxhi thot vetës, koler, ti nuk e din aty është djali i Haxhës Ibrahim Tatlisit a kusha, me ato stilet e veta, edhe del me fetfa, dhe ma thonë, që nuk shkruan as në Koran, as në qëtër libër, mos përmeni tjera libra. Edhe dhe më thonë, krejt fetfat, ajetet edhe hadithet që flasin për atë tem, qëllimisht që më të përmen, qotë edhe thotë, o gjallarë që ata s'kuptojnë. Dhe i përzin sanët, namën edhe ta shka bëjnë mediat, që ato e thirin dhe bëjnë yll. Ai nuk këtë e ditë, që ai është thjesht një shërbëtor i pavler, një palom e lakt, që e marrin edhe i afshin prapanicën kujt dojnë, ose dur t'i fshin kush doje me ta, derisa qka? Derisa ta ndytin, ta zhytin edhe gjujnë. E shifni ju i dini, e me këso prononcime, nuk mirën hoxhallartë, të gutshme, që futin fitne, që përqajnë, këshurit i ki raste kur dy hoxhallarë, të hajrit, të sinqert, me izën të Allahit, shpesëm, pa emna, që njoni thot një fetfa, të caktume, tjetër qote edhe kundërshtan. Ishte pozicioni ashtu që me dale haptas, me thonë jo, së në qështu, po qështu. Qota i pari nuk e ofendon dytin, por qote edhe e falenderan. Edhe merë fun, pse, kur ki tutë Allahit, edhe e dëshiran me mrinte, hapki, me izën Zotit. Nuk vjen deri të fitnja. Nuk vjen të fitnja. Qohet një djanë 21 vjeçar, thot unë se kam problem, jezgati dorën grave, unë kështu, unë ashtu, këta me mjerë, ata pa mjekra, ata kështu, edhe fillon bën fitne në për televizion edhe, ky po dika, ky po dika. Jo, po thot njerëzit e njohur shekhi, ju nga çdo kush. Keni kujdes. Vazhdojmë tjetra, mos të marr shumë kohë. Ibn Sirini e dini, folëm dhe javën e kaluar, kjo dije është fe, shikoni prej kujt po e marrni fen. Pi cili dietar, pi cili hoxh. Ai cili çdo sen ta bën bajat, ai cili ta bën halal çdo sen, s'ka gale kjo s'ka ajo. Ose edhe kundërt, ai që ta shtengon ato gjëra të cilat nuk bën mi shtengu. Edhe këty në rujoni. Sa nuk e kemi veç një ekstrem, kemi dy ekstreme. Një që shtengon shumë, një që e liron tepër. Një që e liron tepër. Me gjithë mesatarën, jo mu që shpo makona. Mesatarë dhe më dhanë mu, ajo që ka argument nga Kurani dhe Suneti. Keni kujdes të mesatarja, se e ke që kupton dikush mesatarën. Mesatarën është veç ajo që ka thonë Zoti dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, Allah e ka thonë 5 vakte një falë. Mund me thonë dikush, ja, kjo është ekstrem, shumë janë 5 vakte. Ai tjetër thotë edhe çka? E pe falim veç një vakt. Tash ky që e ke që kupton mesatarën, thotë, jo. As 5, se shumë. As 1, se pak. Çka? 3. Mesatare për gjenë. Çka i themi na? Jo, kjo s'është mesatarja. Kjo është gabim. Mesatarja në fe është mos mi fal 20 vakte, se s'ka 20 vakte, pas mos mi lon krejt, se s'ban. Çka? Që ka thonë Zoti dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka është mesatare? Çka ka thonë Zoti? Ka thonë 5 vakte një fal. Që kjo mesatarja. Sa ma agjeru? Një muj Ramazan, farzë ki. Po më po du ma agjeru të njetën? Jo, nuk ban. A tjetë e thotë unë s'po du ma agjeru heq, edhe kjo nuk ban jo. Është fjalla pa arsye, se si t'ka arsye, mës të agjeroje. E kompenzan me gjëra tjera, me forma tjera. Mesatarja është Kurani dhe Suneti. Këta o gjallarë të cilët ty janë të kujdesshëm mesataren me ta gjetë, ti ngoj ata. Djetarët në mbrojnë nga fitnet edhe gabimet. Nuk o të fitneve, thashëthemeve dhe
rrugëve të gabuara dhe ideve të çuditshme dietarët janë mburoj e ummetit. Imam Ahmedi ka thonë njerëzit kanë nevojë për dietarët më shumë se sa për ushqim dhe pije. Njerëzit kanë nevojë për dietarët më shumë se për ushqim edhe pije. Pra, ulemaja janë nin erën fitnes para se me ndodhë. Gjahilat hynë në për fitne, kryet fitnja, dalin për fitnes ose binë sprov edhe se marrin vesh heq. Se marrin vesh heq. Sa kemi raste, dini ju me pranverën arabe, me problemet e Siris, e tjere, hoxhalart, sa kanë qenë të kujdesshëm, e që kanë folë, që kanë këshillu, edhe në fund një pjesë e ty në apet, bi gajri hak, e hangër, e tjere. Pse fitness du të mja një erën, kush janë një ulemaja, një herët fitness erën. Edhe nuk binë to. Edhe e para fundit, thot, disa nga virtytet e dietarët janë njerëzit që i friksonë Allahut, e ju e dini këta kemi përmend, mas shumë që i friksonë Allahut dhe gjellë janë dietarët. Nuk ka mundësi një dietar me shku me bo zina. La ilaha illallah. Nuk ka mundësi një dietar më kanë lakmitare dhe me thy dispozitat e Zotit, në alkol me shku. Shuni ulemat e Shqipnis në kohë të komunizmit, Hafez Sabri Koqi, rahmetullahi alej, 24 vjet në burg, ka marrë vesh që buka lyhet me ynyrë të thijut, që ka bo? E ka ek korën, e ka hangër vesh mrana tullin, e si ka dalë balaja. Për mësë me marrë vesh që në të agjeru në Ramazan, nuk ka hangër, 24 vjet s'ka hangër kur drejk. Që kur gjenë Ramazani, mësë me marrë vesh ata që kam pas profesorin kujdestarin të Madil Berishën, me emën për përmendi, Allah rujt, i cili më ka thonë, kur kam hyrë në Ballkan me punu, kam qenë person që në shtëpi kom pi kafe ditën. Thot atjes kanë lanë me agjeru, thot e kam lanë kafën, qajin këto, për të tanë vitin, kur s'kom pi ditën, që kur vjen Ramazani, mos me marrë veshjem të agjeru. Sa vite ka najt aty? Ka punu me vite të tëra, me 10 vite. Atja, këtu, gjithë se cilin me mundësijat e veta. E ulemaja, dhe më thanë janë ata cilët inspiroheshti për ty kur ti nin këto sene, ja që janë të kujdesshëm. Dietarët nuk janë si kurse njerëzit e zakonshëm, po në fizionomi, po në natyrshmëri, por jo edhe në vlera. Thot Allahu, a janë të barabartë ata që din edhe ata që nuk din. Jo valla, nuk janë barabartë. Nuk janë barabartë. Ti mas shumëti që të çuditin ulemaja janë kur marrin vendime, çfarë qëndrueshmërie kanë një, edhe dyta në vetmim mes tyre dhe Allahit. Çuditesh ti, po na nuk i dim se ata i marrin sekrete, ibadetet mes tyre dhe Zotit xhaleshanu. Sa ti i vren ndikimin e këtyre ibadeteve në jetën e përditshme. Qysh Allahu xhel i ruan, qysh i forcon, etj, në bazë të asaj që ata në raport me Zotin mshefsi janë çaq të kujdesshëm. Dietarët janë mburoja dhe siguria e ummetit. Këta dhe më thonë, e ka përmen pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë Allahu nuk e largon dijen duke e hek pi trunit ulemave, po e largon dijen duke i vdek ulemat. Kur vdesin ulemaja, njerëzit i marrin për hoxhallar, për dietar xahilat. Edhe çka bën këta xahila? Hyn vetë janë qef, edhe janë nisin me dhon fetva, tallava. Edhe thotë e devijojnë veten dhe i devijojnë popullin. Të nderuar vëllezër, bëni të sinqert me Zotin. Këtë këshill vetes ja jap në stop, po ja jap edhe juve. Edhe nëse s'muni me praktiku një mësim të fesë, për i Zotit, mos e nënçmoni qatë praktik. S'mun me lëshu mjekrën, mos thuj mjekra së kur gjanë, po e tham haptas. S'mun me nalë, mos mi adhon dorën grave, mos thuj së është kur gjanë. Mos thuj. Spaku nëse do të lëshonim peng, kishmi me thonë e papërqyme. Pranoje vllajem, pranoje. Që populli le ta dinë se vallaj s'po mund me ba, që si kam rrethana tun me ba një veprim të tillë, një sunet të tillë, me lan një haram të tillë, o burra nuk ban, po që unë s'm pela. Dil, banu burr, kallëzoj njerëzve. E të fillosh domethënë që ta devijosh veten dhe ti devijosh të tjerët, veç me arsyetu veten tonë, atë bidatin, atë haramin tonë, me arsyetu. Jo. Banu burr thuj, unë s'po muj me bë këta.
Por, vallaj, s'ban me bo, mëse bani. Largoni. Bile s'pakun ditë kiametit kërkuj vjen me të ngjit për fyty me thonë e kum ngu hoxhën. E kum ngu filan djetarin. Edhe e fundit, rreziku i fyrjes së djetarëve, kush i nënçmon djetarët e humbet ahiretin e tij, ka thënë Abdullah ibn Mubareku. Një prej pikave kryesore që mund me kuptu një person a është të deviju, a është në rrugtimin e devijimit, a o mirë, është kur t'ja nis me u pambarsu dhe me i nënçmu djetarët. Kjo është fillimi i devijimit. Këto është pi hoxhallarëve ja nis. Thotë nuk kam nevojë me shku ndars te hoxha, me ngu këtë hoxhën, unë lexoj libra direkt. Pastaj të menun që po lexon libra, çohet edhe kundërshton atë shejhin atje në internet, këtë shejhin sa i ka fillu vetë, beden më bojë zoti, edhe kështu fillon me deviju. E kush nuk ka hoxh dvetin, imam dvetin, ulemat kanë thonë, dreqi është imami i tij. A mojtë të mend? Kush s'ka imam dvetin, dreqi është imami i tij. Tash ju sun mundi me mrrit të gjithë, deri te imam të mëdhaj. Edhe nuk ju këshilloj, ti për shembull që me ngu, unë pengoj bimbazën, unë Alban, jo. Nërë me shtatë tonë, këtu bëllë dalin. Bëllë dalin. Me hoxhallarët e venit tanë. Pastaj nëse ka nevoj nivele më të larta, është forma, po jo me u marrë me ta, edhe sa unë e kisha rast që dikush me e debatu djalin tam, thot unë e ngaj filan djetarin, për disa hoxhallarë që kanë orientime jo të sakta, jo të mira. Edhe i tha djali, po nëse duhet më ngu të tjerë, atër ma mirë për ngojmë Ebu Hanifën, e Malikun, për ngojmë filan shekhin këti zemani, do djetarë më dhe. Edhe nga ignoranca, thot, e kush janë këta? Ti nuk pinje këta kokët, Ebu Hanifën, Malikun, Shafiun, Ahmed, pinje do qësi pishpirika? Nëse po duka me ngu djetarë, për ngojmë qëta të mdhajt. Prandaj, ai që i kundërshton ulemat e mëdhaj, imam të mëdhaj, imam i ti është shejtani. Për më formu sakt të dashur vëllezër, ngoni hoxhallarët, ngoni dietarët. Kur farë pozitin nëse s'kan ata, plesh përpara kanë respektuar hoxhallarët, veç që kanë trashëgimtarët e pejgamberëve. Vallahi plakit 80 vjet e ka respektuar hoxhën 20 vjet. 25 vjet e kena mri, edhe sot ka alhamdulillah të tillë që i respektojnë. Hatri se ai është trashëgimtari Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allah na bëft për atyre që i respektojmë dietarët, i ngojmë ata, ndjekim rrugën e tyre dhe i marrim për shembull tonin. Amin, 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 walhamdulillahi rabbil alamin. Zoti ju shpërblet.